namaz duasına kuruyor. Ponçalar kamera durmuyor bu. Maşallah kaskalar. Kızlar. Minyeri. Minyeri Sianifiya. Çekandır du. Hürmen, Dalyan. Deka organizu. Prizrenin namet kolunas. Kurkaşan esrem prezidi kredor. Minyeri çıkamı bu. Pırnat Madur. Enaya Sisonte. Minyeri çıkamı zhulu. Dhe veron në nësi të rive në pëtërën, o është anë i fila. Pesoni, pesoni vlerësimi tonë, se në shtetë e të fina është në shtetë për prizrenin, prizrenin është në vetë i majrë e shumë për të dëkën, Me pas më di gjokë të darë komune. E një në kërë njërë.